Disa ushqime për një tru të shëndetshëm dhe memorie të shkëlqyer. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nëse dëshironi të përmirësoni memorien dhe aftësinë e trurit tuaj duke qëndruar të ngopur dhe të kënaqur, këto ushqime të trurit janë ato që dëshironi të konsumoni për të rritur fokusin dhe kujtesën tuaj. Boronicat, panxhari, avokadot, puriri, çokolata e zezë, vaji i ullirit, vaji i kokosit, arat, rozmarina, spinaqi janë disa nga ushqimet të cilat ju duhet t'i konsumoni dhe t'i përfshini në dietën tuaj ditore, raporton Healthy Gem. Ato ndikojnë pozitivisht duke përmirësuar aftësinë e fokusit dhe memorisë duke rritur qarkullimin e gjakut në trurin tuaj.